Britsjapi, karriera. Profesionalisht, jeni shumë i angazhuar dhe e keni mendjeve të tek puna, por mund jeni shumë i zënë dhe keni një dëshirë tashmë për pushim. Dhe i gjërat nuk ngadalësohen vetvete ju, por duhet që të merrni një vendim që të tërhiqeni nëse doni të pushoni. Ju mund ta keni vendosjen e lehtë për çështjet e largimit nga puna, nga makina e nxehtë dhe pjesëmarrja juaj e nevojshme do të jetë tek të tjerët që nuk duan të dalin pa ju. Shëndeti. Angazhoni në aktivitetin e preferuar duke gërmuar në përdollapin tuaj dhe duke të hedhur poshtë gjithçka që nuk keni vendosur verën e kaluar. Bëni të lumtur anëtarët e familjes dhe miqtë duke dhuruar gjërat tuaja të vjetra. Planifikoni pushimet tuaja duke filluar me peshqirët, pantoflat dhe për çdo gjë që keni imagjinuar për të ushtrir në plazh. Dashuria. Në marrëdhëniet me partnerin, zakonet e përbashkëta do t'ju kënaqin, do të gjeni rehati me tmetat e ditura të partnerit tuaj. Do të merrni pjesë në diskutime me gjysmën e zemrës tuaj për sa kohë që nuk dilni nga modeli sipas të cilit reagohet ndaj shkaktarëve të thektuar. Por të territorit panjohur mund të gjeni gjithashtu veten e tunduar, ndoshta më shumë se kur më parë. Përkundrazi, përqendroni energjinë tuaj në gjuajtjen e përmbajtjes së emocioneve.